Një konflikt për motive të dobta ka ndodhur mes ditën e kësaj të premteje në tregun e qytetit të Vlorës, tek zona e njohur si Ishkapelja. Dy tregtarë të cilët shisnin telefona dhe pajisje elektronike janë zënë për vendin se ku duhet të shesin. Konflikti ka nisur për faktin se njëra palë pretendonte se personat që shesin në Tezga pranë tyre pajisje elektronike nuk duhet të shisnin më aty, sepse i merrnin klientët. Në konflikt fillimisht janë përfshirë tre persona, mes të cilëve dy vëllezër që janë konfliktuar me pronarin e Tezgës, që shiste pajisje elektronike, dhe më pas ka ndërhyrë edhe një i katërt, për të ndihmuar babain e tij, i cili po konfliktoje fizikisht me dy vëllezërit. Personat e përfshirë kanë marrë sende të forta, por dhe mjete prerëse, pas përplasjes së tyre fizike me grushta dhe shkelma. Fatmirësisht ka ndryshuar shumë persona të tjerë të pranishëm në zonë me fluks të lartë njerëzish, përgjatë paradites për t'i ndarë duke mos lejuar që t'i përdorni fikat apo sendet e forta. Si pasojë e konfliktit nuk ka të plagosur, por personat kanë marrë lëndime të lehta nga shkelmat dhe grushtat. Policia ka shoqëruar në komisariat të katërt personat e përfshirë për të marrë dëshminë e tyre dhe për të kuptuar më tepër se si ka lindur konflikti dhe se si është zhvilluar ngjarja në fjalë.